Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Mos harxhoni para për të larë tapetin, një metoda si ta lani atë brenda në shtëpi, pa u munduar. Njësoj si trendet e modës po ashtu ndryshojnë edhe tendencat e fundit të arredimit. Materialet, forma dhe dizajnet ndryshojnë nga stili në stil dhe viti në vit. Tapetët konsiderohen si një ndër aksesorët më të rëndësishëm në shtëpi, pasi besohet se kjo e fundit pa tapete, ngjason një trupi pa veshje. Sidoqoftë materiali i tapeteve apo rrugicave në shtëpinë tuaj, këto këshilla që do të gjeni në këtë video, vlen për të gjitha llojet nga sigjade dhe tapetet me fije sintetike, deri tek ato me fije natyrale kafshësh. Donse tani ofrohen shërbime të ndryshme pastrimi, shpeshherë bëje mirë bëje vetë është më efektive. Era e rëndë nga tapeti mund të hiqet duke shpërndarë sodë buke mbi të dhe mundësisht të lihet kështu gjithë natën. Në mëngjes hiqet pjesa më e madhe e sodës me furçë, ndërsa pjesa tjetër thithet me fshesë me korrent. Që tapetet tuaja të jenë më të pastra dhe të shkëlqejnë, ja se me çfarë duhet i pastroni. Fshini me fshesë me korrent. Që të mos i lani çdo 6 muaj, pastroni çdo ditë tapetet tuaja. 2 herë në javë fshini ato me fshesë me korrent. Lani me solucion me lëkurë patatesh. Përzini pak ujë me lëkurë patatesh dhe me një sfonxher fërkoni tapetin. Lërini ashtu për disa orë dhe më pas, shpëlani atë ujë të pastër me anën e një sfonxheri. Lërini të thahet mirë tapetin para se ta shtroni. Lajni me ujë të gazuar dhe sodë buke. Tapeti juaj ka humbur bukurinë më parshme dhe në të janë krijuar njolla. Përdor një ujë e gazuar dhe sodën. Lagëni një furçë me ujë të gazuar dhe fërkoni mirë vendin në tapet. Më pas, lërni të thahet për gjysmë ore dhe pudrosni me sodë. Pasi kjo e fundit të thahet mirë, fshini tapetin me fshesë me korrent dhe do e shihni rezultatin. Lajni me ilaçenësh dhe uthull të bardhë. Tapeti juaj është bërë me pika vaj. Mos u shqetësoni, por hidhni pak uthull të bardhë tek një sfonxher dhe me të fërkoni vendin. Më pas, përzini pak ilaçenësh me ujë dhe me shkumën dhe një furçë, fërkoni sërish yndyrën. Lani më pas tapetin me ujë të pastër dhe lërni që të thahet. Lajeni me pastë rroje. Edhe pse mund t'ju duket çudi, pasta ose shkuma e rrojes është aleat i disa tekstileve. Lyeni tapetin e bërpis me pak nga ky përbërës. Lërini të veproj për të pak të një orë dhe më pas fërkojni fort me sfonxher. Pasti të thahet tapeti pastrojeni edhe me fshesë të korrendit. Këto janë pastruesit më ekonomik për heqjen e njollave më të vështira të tapetit. Vera e kuqe, kafeja, çokolata, njolla të ndryshme nga ushqimet ose nga fëmijët tuaj e kthejnë tapetin në një prej objekteve i cili bëhet më shpejt se kushdo tjetër për t'u larë. Bira mund të duket e pamundur për të shpëtuar nga njolla e kafes ose e çajit në tapet, por është tepër e thjeshtë. Nëse ju i vendosni pak birë sipër, ndoshta do t'ju duhet ta përsërisni procesin derisa të hiqen të gjitha njollat. Amoniak, hiqeni njollat nga tapeti dhe tapicerit duke fërkuar me një sfonxher të njom me një filxhan amoniak të pastër. Përzije me 2 litra ujë të ngrohtë. Lërini të thahet nëse është e nevojshme, përsëriteni procedurën. Krem rroje. Njolla që bën lëngu i fëmijës tuaj mund të hiqet shumë mirë me kështu që hidhni pak krem rroje sipër njollës.
Thitheni njollën me një pecet, bjerini let me një sfungjer të njom, shtoni kremë roje dhe më pas pastroni me sfungjer të njom të pastër. Kremi e rojës është shumë i mirë edhe për njollat e vajt ose i ndyrës. Thjesht vendosni pak krem mbi njoll, lëreni të thahet dhe fërkoni me një pecet të njom të but. Uthulla. Njollat e tapetit fërkoni me një përzirje prej 2 luk qaj kripe tretur në një filxhan qaj uthulle bardhë. Lëreni këtë përzirje mbi njollën tuaj që të thahet dhe pastaj pastroni me fshes korendi. Për njolla më të erta dhe më të mëdha, shtoni 2 lugë gjelle uthull dhe 1 lugë gjelle miell mistri dhe fërkoni mbi njoll me një pecet të thatë. Lëreni atë mbi njoll për 2 ditë dhe më pas fshijeni me fshes të korendit. Nëse ju është derdhur boj, përdorni solucion me 1/1/2 lugë çaj uthull, 1/1/2 lugë çaj detergjent, rrobash dhe 2 filxhan ujë. Për njollat e kafes dhe të çajit, përzieni në mënyrë të barabartë uthull të bardhë me ujë dhe fërkoni njollën. Sodë buke. Soda e bukës është një zgjidhje më e mirë kur vjen puna për të pastruar njollat, të vjellura ose urinën nga tapeti. Pastroni një herë çdo mundeni dhe më pas hidhni sodë buke mbi zonën me njolla dhe tharni pjesën e tepërt me peceta të thata. Lëreni të thahet tërësisht përpara se ta pastroni pjesën e mbetur me fshes korendi. Soda e bukës do të pastroj, dezinfektoj dhe jap aromë rrëmujës së krijuar. Kripa për pastrim. Mos krijoni panik nëse ju derdhet pak verë e kuqe në tapetin e bardhë. Në momentin që vera e kuqe është ende e njom, shtoni pak verë të bardhë për të dobësuar ngjyrën. Më pas pastroni njollën me një sfungjer dhe ujë të ftohtë. Spërkasni mbi zonë, krip dhe prisni 10 minuta. Tani me një fshes me korend, pastroni gjithë rrëmujën që u bë. Për njolla, ushqimi me ndyr në tapet, përzieni në raportin 1:4 krip me alkol dhe fërkojeni tek njolla me ndyr me shumë kujdes në drejtimin natural të pushit të tapetit. Jura pak keçap në tapet, veproni shumë shpejt pasi kjo po që thajt me një herë dhe është e vështirë për t'u hequr. Spërkat një krip, lëreni për pak minuta dhe pastroni me fshes korendi. Çfar ka mbetur fërkojni me një sfongjer dhe vazhdoni procedurën me krip dhe fshes korendi, derisa njolla të jetë larguar tërsisht. Detergjent enësh. Detergjenti i lëngshëm me të cilin lani enët meriton një vend nderi në kuzhinën tuaj. Sepse funksionon edhe kundër njollave të tapetit, hidhni disa pika në ujë të ngrohtë, futeni në një shishe spray dhe spërkatini me shumicë zonën e njollosur. Fërkoni zonën me një furçë ose copë të butë. Detergjenti i enëve është veçanërisht i dobishëm për të larguar njollat e yndyrës. Mund ta shpëlani lehtësisht duke e përthithur me një leckë të zhytur në ujë të pastër. Aceton. Në rast se bëhet fjalë për njolla boje, është mirë të veproni shpejt para se ajo të kthehet në një njollë të përhershme. Dhe produkti me emergjent që kemi në shtëpi është acetoni i thonjve. Lagni zonën e njollosur me aceton. Më pas fërkoni me një furçë ose sfongjer derisa të largohet. Uji oksigjenuar. Uji oksigjenuar është një nga metodat më efikase për largimin e njollave nga tapeti. Spërkatni ujë të oksigjenuar në zonën e njollosur. Më pas fërkoni njollën me një furçë ose leckë. Nëse doni që të përthithet më mirë nga fibrat e tapetit, krijoni një masë të ujit të oksigjenuar me pak niste shte, fërkoni, lëreni të thahet dhe largoni me fshes me korend. Uji oksigjenuar gjithashtu dezinfekton dhe higjenizon. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona.
Nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato, faleminderit që e pat videon ton. Shpërndarni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.